Kryetari i Kuvendit Ilir Meta u takua në Londër me kryetarin e dhomës së deputetëve të Parlamentit të Mbretërisë së Bashkuar John Bercow. Dy kryeparlamentarët diskutuan mbi reformën në drejtësi duke vlerësuar votimin konsensual të ndryshimeve kushtetuese dhe mbështetjen britanike në fushat e drejtësisë, luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, të cilat kontribuojnë edhe në përmirësimin e klimës së biznesit në Shqipëri. Duke prekur çështjet e bashkëpunimit dypalësh, Meta dhe Bercow ndan bindjen se marrëdhëniet e gjithanshme mes dy vendeve duhen forcuar në mënyrë konkrete, veçanërisht në fushat e sigurisë, turizmit dhe energjisë, dhe në këtë drejtim marrëdhëniet ndërparlamentare janë shumë të rëndësishme. Kryeparlamentari Meta nënvizoi se Shqipëria është krenare për lidhjet historike dhe veçanërisht për komunitetin e mirë integruar shqiptar në Britaninë e Madhe, cilët japin një kontribut të vyer në lidhjet dhe marrëdhëniet mes dy vendeve tona. Meta tha se ky komunitet duhet përdorur si një bazë solide për konsolidimin e lidhjeve mes Shqipërisë dhe Britanisë. Kryetari i Dhomës së Deputetëve të Parlamentit Britanik Bercow nënvizoi se dy vendet tona ndajnë interesa të përbashkët strategjik në fushën e sigurisë, luftës kundër krimit organizuar dhe antiterrorizmit si vende anëtare të NATO-s. Në fund të takimit, Meta e ftoi kryetarin e Dhomës së Deputetëve të Parlamentit Britanik John Bercow për një vizitë zyrtare në Shqipëri, tezë e cila u pranua me kënaqësi.